Përshëndetje të nderuar shikues, unë jam Egizonia dhe ky është edicioni informativ në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Në 4 vitet e ardhshme në rrethin e Matit do të ndërtohen 80 hidrocentrale, si dhe do të përfundoj rruga e Arbrit, rruga e dytë e Kombit. Premtimin e ka bërë Kryeministri Berisha në takimet elektorale që zhvilloi të premten në Burel. Kryesocialisti Edi Rama ka deklaruar nëse e majta vjen në pushtet, ai do të drejtoj vetë procesin e legalizimit të zonave informale, duke shmangur kështu strukturën e Aluiznit. Kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta ka vlerësuar si shenjë përgjegjshmërie të klasës politike e miratimin e tre ligjeve të integrimit. Ambasadori Amerikan Alexander Arvizu ka bërë apel qytetarëve shqiptar që të votojnë masivisht në 23 qershor, pasi kështu bëhen pjesë e demokracisë. Në një sim bashkiake numër 4 në Tiranë është kryer një investim me vlerën 18.6 milion lek. Ky projekt konsistoi në rikualifikimin urban të një bloku banimi që u shërben 5.000 qytetarëve. Panajiri punës i organizuar nga dhoma amerikane e tregtisë në Tiranë shihet si një mundësi më shumë për punëkërkuesit shqiptar. Në edicionin e 13 që u hap të premte në Tiranë, rreth 100 të papun kanë fituar të drejtën të intervistohen nga kompani që ofrojnë rreth 40 vende të lira pune. Rreth 45.000 maturant në gjithë Shqipërinë janë nështruar të premten provimit të gjuhës Shqipe dhe letërsis i pari provimi maturës shtetërore. Drejtorit arsimore kanë marrë të gjitha masat për të shmangur çdo rast kopimi. Për herë të parë në Bashkinë e Tiranës pritet të funksionojë qendra e eficiencës së energjisë. Ky projekt i parë në nivel kombëtar synon uljen e konsumit të energjisë elektrike, duke përdorur burime të tjera alternative. Në bazë të strategjisë kombëtare, Shqipëria duhet të ulë konsumin e energjisë elektrike në 9%. Elajda Dani është pallur fituese edicionit të parë të The Voice of Italy. Këngëtarja 19 vjeçare shkodrane ka arritur të marrë 72% të votave të publikut italian. Ajo ishte pretendentja kryesore dhe mediat kishin parashikuar fitoren e saj. Të nderuar shikues, ky ishte edicioni informativ në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Për më shumë informacion, klikoni në adresën tonë të internetit www.ata.gov.al. Bashkëmiropafshim.